Tani, unë mendoj që pajtojmë njërë me atë që tha, nëse Dori, kjo ishte një show i matë propagandë e Edi Ramës. Dhe këtë nuk e them peç për polemik... Propagandë për çfarë? Politike partake. Okay, ta spjegoj gërm për gërm pse ishte propagandë. Dhe problemet që sollin mendimin tim. Kam dy çështje që kam problem me samitin në tërsi, përveç qëllimit të propagandës. E para mendoj të konceptuar gabim. Dhe mendoj të konceptuar shumë keq. Shikoni, diaspora shqiptare nëpër botë nuk është një diaspor shtetërore, është një diaspor kombëtare. Pavarësisht që vinë nga 4 shtete, 3-4 shtete shqiptare, 2 shqiptare të plota, gjysë Maqedonia, po dhe nga Malizi, nuk ka, pra ndarja shtetërore në rajon, bërë politike, nuk jetohet si e tillë në mes diasporës son kudo në botë. Diaspora janë në botë, qofshin nga Shqipëria, qofshin nga Prishtina, nga Maqedonia, nga Malizi, jetojnë bashkë, si një etër. Kanë organizimet për bashkëta, kanë shoqëtat për bashkëta, jetojnë realisht kuptimin e dhjot për ditë shmërisë, për dhe të organizimit bashkë. Që që unë mendoj një samit diaspore i konceptuar apo i administruar vetëm nga një prej shteteve shqiptare është përjashtus. Unë mendoj që formati i duhur dhe i merituar që të trajtohet diaspora shqiptare në botë, kudo në botë, do të ishte një format i përbashkët. Qeveria e Kosovës, qeveria e Shqipërisë, patjetër edhe me praninë e përfaqësuesve nga qeveria e Maqedonisë apo në Malzi në çfarëdo lloj niveli.